ndalemi te një situatë e aktualitetit në Kosovë. Dy ditë më përpara jemi përballur me një lajm në cilin jemi mësuar që autobuzët, të cilët udhëtonin me mbi 300 qytetarë kosovar, janë ndaluar nga autoritetet serbe. Madje përveç tyre janë ndaluar edhe 10 efektiv të policisë së Kosovës. Në fakt lajmi bëri bujë, pati një reagim ashtu sikur se po e ndiqni edhe live dhe nga presidentja Osmani, e cila në fakt tha që policët e Kosovës u morën peng nga Serbia, shtet e cilin e cilsoi si shovinist. Në fakt ka pasur ngjarje të cilat kanë ndodhur në mënyrë dinamike, janë liruar disa prej tyre, 5 në fillim, më pas pati edhe një lirim tjetër të tyre. Sot jemi një situatë me shumë pikpyetje, çfarë ndodhi me qytetarët dhe me policët të cilët u arrestuan? Pse u liruan dy ditë më vonë dhe gjithë situatën duam ta bisedojmë të ftuarit tanë. Kemi kënaqësinë të kemi në lidhje Skype Muharrem Kafexhiu, gazetar, kolegu ynë. Mirëmëngjes, mirë se na erdha. Mirëmëngjes. Dhe Bedri Elezi, ekspert i sigurisë. Mirëmëngjes, mirë se na erdha. Gjithashtu më mendoj. Muharrem nuk dha shumë detaje se i përket ngjarjes së dy ditëve, duke qenë se dua të ma shpjegosh ose ta nisim në rend kronologjik, çfarë ka ndodhur në fillim dhe jemi deri në lajmin e fundit që janë liruar të gjithë. Po pra, është diçka që e kishte paralajmëruar edhe vet Vučić. Pra nisja e kësaj duket të ketë qenë një arrestim me të drejtë i një serbi, i akuzuar për një sërveprash penale, arrestim ky që ndodhi të shtunën e kaluar nga ana autoriteteve kosovare. Pra, i njëti dyshohet për një sërveprash penale. Ky arrestim i këtij serbi ngjalli reagimin e Vučićit, i cili edhe paralajmëroi një mas të tillë. Kulmi i nervozës arriti me votimin e asamblenë e përgjithshme të Kijes, ku me çrast të vetmen gjë që mund të bëjë, pra është një taktikë e kafshëme e Serbisë, kjo bllokimi edhe friksimi qytetarëve që është shfrytëzojnë Serbinë si tranzit. Në të dy anët e kufirit, qoftë me vetura, qoftë me autobus, ajo ndali qarkullimin, duke i lënë në pritje për kohë të gjatë, gjithmonë me pretekstin se po bën kontrole të detajuara. Sa u mbajtën, ja ishin rreth 300 qytetarë të cilët po udhëtonin me mjetin autobus, apo jo? Dihet sa orë, apo sa arriti ky lloj kontroli detajishëm në thonjza? Dhe si u justifikua ky kontroll? Kontrolli u arsyetua nga autoritetet serbe deri në një urdhër të ri, kështu do të veprojmë. Pra, kjo është ajo që u është thënë qytetarëve atje. Në fakt, numri ka qenë dukshëm më i madh, 300 kanë qenë vetëm në një pikë kufitare. Nga ajo që kanë thënë edhe këtu përfaqësuesi zyrtar, numri mund të ketë kaluar mbi 1000, ka gjasa të ketë shkuar deri në 1000. E rëndësishme është kuptohet që ata janë dalur që në ditën e mërkur, pra në mbrëmje e orës 22, pra data 18 prill, dhe prapërsisht 6000 orë kanë qenë të blokuar. Gjithë shka, e thash, erdi nga votimin asamblenë e përgjithshme në Kijev, ndërka që lajmi mirë është që thash me janë liruar të gjithë, përshirë edhe zëvendës drejtorin e përgjithshëm, Dejan Janković, për të cilin edhe u bën reagimet të shumë të në veçantim nga faktori evropian, por edhe nga departamentet kanë i shtetit si një prej reagimeve më të zëshme. Zoti Janković ishte i fundit që u lirua, me sa informacion të pak është transmetuar në media, e ka qenë duke udhëtuar me gruan e tij. Kur është liruar gjatë pasdites të djeshme?